Ju përshëndesim të nderuar të rishikues dhe juftojmë në një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkoi. Ditën e hënë, kryetari i bashkisë zonja Floriana Koka ka patur një takim me ekipin e Bankës Botërore. Në kuadër të projektit për zhvillimin e integruar urban dhe turizmin, që planifikon të kryejë investime në disa qytete si Gjirokastër, Sarandë, Berat dhe Përmet, një ekip konsulentësh të Bankës Botërore, kryesuar nga Christian Machler, është pritur mes ditën e 16 shtatorit nga kryetari e bashkisë Sarandës, zonja Floriana Koka. Gjatë bisedës, specialistët e Bankës Botërore shprehën interesin për të realizuar ndërhyrje në disa sektor, si atë transportit, urbanizimit dhe disa shërbimeve bazike për qytetarët. Ata u interesuan të dinë se Bashkisë Sarandës ka projekte zhvillimore që kanë nevojë për investime nga Banka Botërore, si dhe për mbështetje menaxheriale apo studime fizibiliteti. Në fokusin e tyre ishte plani veprimit për të ardhmen. Për këtë, ekspertët shfaqen gatishmëri për të dhënë një listë rekomandimesh që do të ndihmonte procesit të veprimit për të ardhmen, e cila do të vi pas një skenari që ata do t'i bëjnë situatës reale. Kryetari i Bashkisë Koka shprehu vullnet dhe gatishmëri për bashkëpunimin dhe identifikimin e oportuniteteve që ofrohen nga Banka Botërore. Dëshiroj të flasë për projekte me impakte ndryshuese dhe jo për shuma investimesh, u shprej kryebashkiakja Floriana Koka. Në takimin me ekipin e Bankës Botërore ishte dhe zëvendëskryetari i bashkisë zoti Kristaj Kiço. Takimi këtij ekipi me kryetaren Koka erdhi pas takimeve dy ditore në trajtën e mini workshopeve që ky ekip zhvillon me stafin e departamenteve të urbanistikës dhe turizmit në bashkinë Sarandës me drejtor të infrastrukturës së shërbimeve dhe të OSHE-s e ushqyesit duke vazhduar me një prezantim se çfarë pritet të realizojë projekti. Specialistët e Bankës Botërore do të kryejnë vizita edhe në teren në monumentet e Sarandës. Si rezultati punimeve pa kriter të kryera gjatë viteve dhe punimeve të dobta të kryera nga firma e kanalizimeve të ujrave të zeza në Ksamil, janë përmbytur rrugët, banesat dhe bizneset. Shirat e fundit kanë sjellë probleme edhe në territoret që janë nën jurisdiksionin e Bashkisë Sarandës dhe konkretisht këto shira kanë përmbytur rrugët, disa banesa dhe biznese në Ksamil, duke sjellë probleme nga më të ndryshmet e banorët. Pronat e tyre dhe në mënyrë të veçantë bizneset kanë psuar dëme. Sekuencat që shihni në ekran tregojnë qartë dëmet e shkaktuara. Shirat e rëmbyshëm kanë gjetur të papërgatitur banorët dhe pronarët e bizneseve, duke i sjellë ato dëmtimet që ju shihni në ekran. Për të nxjerr ujin që kishte përmbytur banesat e sidomos biznese, magazina, vet banorët përdorën elektropombat e tyre, por në ndihmë të tyre erdhën edhe zjarfikset nga Saranda. Punimet e bëra pa kriter gjatë viteve në Ksamil, si dhe punët e dobta të kompanisë që është marrë dhe merret me kanalizimet e ujrave të zeza, ndikuan dukshëm në këtë situatë mbas rënies së shirave. Për situatën e krijuar sipas drejtorit të shërbimeve në bashkinë Sarandës, zoti Pëllum Halimi, u mobilizuan forcat duke sjell repartin e zjarfikseve, punonjës të ndërmarrjes së ushqyes kanalizimeve, si dhe sektorin e emergjencave pranë bashkisë për të eliminuar pasojat e shkaktuara nga shirat. Në lidhje me këtë situatë, zoti Pëllum Halimi shprehet për kamerën tonë. Është më së vërteti ka pasur përmbytje, rreshtet e shumta të shiu të rënë orë para të mëngjesit. Po jo rreshtet e shumta, por prurjet pa para. Kryuan shqetësime të mëdha në Ksamil. Shqetësime më të mëdha na u kryuan në një zonë të caktuar këtu, duke të filluar nga Banka Tirana dhe lart. Gati 7-8 banesa janë përmbytur kadhet e para. Ka patur një lartësi ujë rreth 50-60 dhe në 70 cm ujë. Me të ballafaquar me këtë situatë, bashkia mobilizoi të gjitha forcat e mundshme, të cilat janë zjarfikse e qytetit, ndërmarrja e ushqyes kanalizimeve, sektori i emergjencave të bashkisë dhe erdhën këtu që qendrohet para të mëngjesit, duke njohur situatën dhe duke vendosur në punë të gjitha stacionet e pumpimit. Edhe tani në këto momente që po flasim, stacioni zjarfikës dhe ndërmarrja e ushqyesit po pompon ujë nga disa pikat e fundit me fjalë që kemi akoma të pazbrazura. Situata erdhi e para një që rreshtet e shumta që ranë me intensitet shumë të lartë, se shik këtu ka rënë vazhdimisht. Por me këtë situatë nuk kemi bllokuar, nuk kemi ballafaquar. Ndërtimet e shumta të bëra me kriter dhe pa kriter, bllokuar kanalizime të ndryshme. Kompania që ka bërë zbatimin e projektit për ujërat e zeza në Ksamil dhe që e cila është duke punuar, me të cilën ne do të takohemi nesër që në mëngjes, kemi një takim pune për të lëruar të gjitha kolektorët e ujërave të bardha, ku ajo i ka prekur, ku i ka dëmtuar, se i pam dhe shumë vende që ishin të dëmtuara.
Në gjithë se do këshëm punuar të gjitha këtu, në baset dëmi do kje pak më i vogël, ose së do kje i qëfare. Kështu që në këto kushte, neve pam me grupë punë e gjithë situatën në Ksamil, do të ulemi të analizojmë një për një, që kjo situatë mos në gjimë të pa pregatitur. Dhe do marim të gjitha masat e domosdoshme për të paraprirë këtyre gjërave. Po dëmë ndu e kemi evidentuar akoma, do të vi një grupi posaçëm ekonomik, do të shikoj, do të vlerësoj, dhe si masat si dëmë e këtë tjetë, do të këtë një vendimari të kryetarës bashkisë, ose të këshilit bashkjak. Po si rrëdhoj e blokimin të kanaleve, si rrëdhoj e prejrës të bordurave të rrugve, ansore të rrugve për të futu në shpimi makina, për shumë arsye. Po të nga vetë banorë, të nga firma ndërtuse, ne shkaqet kryesore akoma si kemi analizuar, të shqemi në procesin e eliminimit pasojave. Më mrabat do të kemi dhe kognizore në të qarta për të punë. Mbas eliminimit të pasojeve, si pas alimit do të analizohet hollësi situata e krijuar, duke marrë dhe masat e duhura që në të ardhmen të mos përsëritet. Shirat e rëmbyshëm kanë dëmtuar edhe plazhet e Ksamilit, duke i kthyer ato në grykderdhje prenjsh. Kjo pamje jep edhe një mësim të mirë te ato biznese që menaxhojnë këto plazhe artificiale, të cilat natyra ka krijuar shkëmbore, por përkthimin e tyre në plazhe ranore nuk duhet vepruar në mënyrë amatoreske, të sajuara dhe përshtatur nga njerëz të cilët nuk janë në gjendje të krijojnë ato me metoda të pabazuara në shkencën e duhur nga pronarët e lokaleve që lodhen çdo vit duke hedhur rrër dhe në rastin më të parë me një shitër mbyshëm shiu dhe val të detit e marrin duke çuar në thellësi. Krijimi i plazheve në vendet shkëmbore kërkojnë studim shkencor dhe njerëz që njohin dhe kanë eksperiencën dhe kapacitetin e duhur për kthimin e tyre nga shkëmbore në ranore. Mbas rënjes së shirave gjatë javës, kanë shpërthyer sërish ujrat e zeza në qytetin e Sarandës dhe kësaj herë në qendër të qytetit. Përsëri shpërthime të ujrave të zeza në qendër të qytetit. Ujrat e zeza mbas shpërthimit janë përhapur në rrugët e qendrës dhe nëpërmjet lëvizjes automjeteve në të gjithë qytetin. Ndotja dhe era e keqe e këtyre ujrave është ndier kudo në qytet. Ende nuk shikohet asnjë reagim nga institucionet kompetente për gjendjen e krijuar. Gjatë javës në redaksin ton kam mbritur një letër i dërguar nga një qytetar i cili bën prezent shqetësimin e tij në lidhje me banesën. Një qytetar nga Saranda ka dërguar një letër në adresë të redaksit son ku bën prezent shqetësimin e tij disa vjeçar. Ai quhet Vangel Gremo dhe problemi i tij fillon qysh para 10 vitesh dhe ende sot nuk ka gjetur zgjidhje. Ja çfarë na shkruan ai në letrën e dërguar. Problemi im është se nuk futem dot në shtëpinë time, që është objekt me dy kate beton, i privatizuar e me leje ndërtimi. Pasi objektet që rrethojnë janë pa leje ndërtimi dhe për këtë kanë dijeni dhe nën prefektët, prefekti Vlorë, i KMT-ja, i NUV, Aluizni, Komisariati Policisë e tjerë. Të gjitha këto instanca nuk kanë marrë mundimin të zbatojnë ligjet e ndërtimeve pa leje, duke justifikuar objektin e qytetarit me inicialet JSH se gjoja ka legalizim. Duhet të qeroj shprej qytetarin në letën e ti se leja e legalizimit është për një objekt tjetër në kanalin e Çukës, zona kadastrale 8.622 dhe jo zona 8.621 që është zona e qytetit, gjithashtu zonat kufitare janë 27, fraksion 76, të gjitha rrugë pasi objekti i zotit JSH nga lindja është rruga Mitat Hoxha, rruga e portit e kish kambi pionerve Saran. Ne po shkëputim një intervistë të tij të dhënë për ekranin ton vite më parë në lidhje me shqetësimin që ai ka shprehur në letrën e dërguar. Ankesa ime është unë kam privatizuar këtë objekt siç e shikoni dy kace me hedhur beton. Vitin 1986 të paguar në 1986-ën 40 metra katrorë objekt i ish kam i pionerëve. Në vitin 2003 kam dhënë leje ndërtimit të bashkisë Sarandës 200 metra katrorë banesë plus lokal. Me gjitha dokumentat të paguara, dhe zotë Niu, Jani Koqo Sheshi, në 2006 ka bërë një ndërtim të paleshëm, duke hedhur para objektin tim, gjithu me kolonat e mija, ju të shikoni, ku është objekti, gjithu me kolonat e mija, dhe unë nuk kam nga të futem në shtëpi. Të tre anë dhe objektit tjetër janë në shtëpi private, privatizuar. Vetëm mjënja ime është kjo këtu të depozito. Objekti im në fakt duhet të ishte deri këtu ku është Solina. Shikon atë Solinën? Duhet të ishte vetëm deri aty, 200 metra katrorë që është banesë plus lokal. Ky zotni me
Mi si që kishe me ish drejtojnë në kërëtet Sarandës, pa në gurën. Më ka dalë, më ka blokuar kompensi që shikoni. Ka dorëzuar dokumentin e tia për legalizim në Luiz me Vlorës me numër 897 datë 27.6.2006. Në kohë, ku dokumentat dhe akt kontroli për bashkisë Sarandës tregonë se kjo objekt ishe i pandërtuar. Si ka mundësi Aluizmi i Sarandës dhe i qarku të Vlorës pranon për legalizim këtë objekt, kur objekt ishe pa i pambaruar? Këtë kjo objekt e kam baruar në 2011, në prill 2011 e shkutu personi brenda. Kam 6 vjetë si që shikoni, isha me shpi, tani jam pa shpi, nuk mund të futim do në objektin tim. Kam kërkuar nga Aluizmi i Sarandës, dhe a i më ka njësë 5 në Aluizmi e Vlorës. Ka vajtu kam takuar juristin Myrto Gjaferi, i cili me thot, do të marin dhe pas do më thot, por ne atë legalizim a i që ka dokumentet i asit do t'ja bëjmë. Kështu e kam edhe sot gendin të regjistruan telefon, të njëjtat më ka thënë dhe a i. Po të jetë për këte problem, i vej gjukatë dhe numri telefon tim, edhe të dëgjoj bisetën që ka berë Myrto Gjaferi, bashkë me drejtojnë a Luizmi të Sarandës. Gjithashtu në prefektët në këto vite, nuk kanë zbatuar asnjë nga letrat e tyre që i dërguan INV-s e IKMT-s Sarandë, që të zgjidhej problemi e të njoftoj policia e shtetit, tax forca, pranë Ministrisë së Brendshme dhe të prishej prej kohësh kjo objekt si i paligjshëm. Pra të gjitha organet shtetërore në Sarandë kanë dieni, por e kanë mbuluar këtë padrejtësi. Unë kërkoj të drejtën time që të futem në shtëpi e të kem mundësi të rregulloj e të jetoj si gjithë qytetarët e tjerë në shtëpinë time, përmbyll letrën qytetari. Në ditën ndërkombëtare pa makina, pra më 22 shtator, edhe Bashkia e Sarandës ka organizuar një demonstrim ku kanë marrë pjesë nxënësit e shkollave nëntëvjeçare me biçikletat e tyre, por edhe punojësit e bashkisë. Sot shënohet dita ndërkombëtare pa makina, e cila synon sensibilizimin e njerëzve që të shmangin të paktën për një ditë makinat e tyre, të cilat emetojnë lëndë të dëmshme për organizmin dhe si një përpjekje për të kontribuar në mbrojtjet mjedisit. Ministria e Mjedisit ka kërkuar bashkëpunimin e të gjithave, madje ka dërguar edhe mesazh sensibilizues tek qytetarët. Sot është 22 shtatori, dita pa makina. Bashkoju dhe ti nismës europiane, një qytet pa makinën time. Lere makinën në shtëpi dhe përdor mjete alternative transporti. Mendo për Mjedisin, thuhet në mesazh. Në këtë kuadër, ashtu si në të gjitha qytetet e vendit, edhe në qytetin tonë, pati një aktivitet sensibilizues ku nxënës të shkollave nëntëvjeçare të qytetit me skuadrët e tyre të pedalimit me biçikleta dhe punonjësit e administratës së bashkisë demonstruan për rreth 30 minuta në rrugët kryesore të qytetit ku u bllokua lëvizja automjeteve. Ata përcollën mesazhin për një ambient të pastër pa makinën time. Zëdhënësi i shtypit në Bashkinë e Sarandës, zoti Thomanika, në lidhje me ditën ndërkombëtare pa makina, është prehur për kamerën tonë. Ky organizim ishte në kuadër të ditës pa makinën time, e cila është një ditë simbol, kulmi i javës europiane të lëvizshmërisë, jo vetëm që u demonstrua dobia e ecjes më këmbë të njerëzve, jo vetëm që sot u pa kufizimi i qarkullimit të makinave, të paktën në një fashë orare nga ora 10 deri në 12, në mbështetje edhe të komisaratit të policisë rendit dhe të policisë bashkiake, por me këtë veprim, me këtë demonstrim, u dha mesazhi i domosdoshmërisë që duhet se cili nga ne të kontribuoj në të paktën në një ditë të vitit, por duke marrë shkas prej saj në gjithë vitin, në një mjedis të pasëm, në një mjedis më pak të ngarkuar, me ndotjet që na vjen nga makinat. Nxënësit ishin ata që performuan shumë mirë dhe në mënyrë më përmbarësore në këtë ndërmarje të ditës 22 shtatorit, pasi ata u organizuan me skuadrën e tyre të pedalimit dhe gjithë qyteti i ndoqi ata me këshëri, por edhe me admirim për këtë mesazh që ata dhanë me lëvizjen e tyre. Vendi ynë i është bashkëngjitur aktiviteteve në rang ndërkombëtar, të cilat synojnë sensibilizimin e çdo qytetari e institucioni publik apo privat për të ndërmarrë veprime në mbrojtje të mjedisit.
Në këtë ditë kërkohet nga të gjithë të jemi më miqësor me mjedisin, të shmangim makinat duke përdorur më shumë bicikleta dhe duke bërë ecje në këmbë aty ku mundemi. Ditë e sotme krijoi një mundësi që edhe ne, si një qytet turistik i preferuar nga vendasit e të huajt, të japim një mesazh tek banorët, por edhe te turistët huaj që ende pushojnë në qytetin ton, se edhe ne i përgjigjemi kësaj nisme europiane. PPDN-ja dhe shoqata Omonia gjatë javës kanë shprehur shqetësimin se po titërsohen pronat në bashkinë e Himarës. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe shoqata Omonia kanë shprehur këto ditë shqetësimin për ngritjen e një objekti të paligjshëm sipas tyre në zonën e livadhit të bashkisë Himar. Duke akuzuar kryebashkiakun Goro, PPDN-ja thotë se po dhunohet dhe rëmbehet prona e ligjshme banorëve të Himarës. Megjithse nuk ka studim urbanistik për livadhin dhe pavarësisht dokumentacionit të falsifikuar në shkelje flagrante, Bashkia e Himarës jo vetëm që ka lëshuar lejen ndërtimit të paligjshme, por me strukturët e saj dhe në veçanti policinë bashkiake, kërkon të bëhet garante e këtij projekti, thuhet në reagim. I drejtojmë edhe njëherë opinionit vendas, po edhe faktorin ndërkombëtar të kthej vështrimin nga aktet e përditshme të realizimit të planit të Zotit Rama, që ka për synim ekskluziv tjetërsimin e statusit pronësor në zonat më të gjera të bashkisë Himarës, në dëm të banorëve vendas që janë edhe pronarët e ligjshëm, thuhet më tej. Përsëri plera në ishujt dhe plazhet e Ksamilit, fotot e dërguara në adresë të redaksisë sonë flasin për një neglizhencë të punojësve të pastrimit të kësaj njësie. Disa foto kanë mbritur në redaksin tonë ditën e sotme, ku shifen grumbuj plerash të hedhura në qytetin turistik të Ksamilit. Ato ndodhin kryesisht në qoshet e vendeve të pabanuara, kryesisht gjatë bregut të detit, tek plazhet që tashëm nuk funksionojnë më dhe sidomos te ishujt e Ksamilit, të lëna këto nga pushuesit gjatë periudhës verore, ku numri tyre ishte edhe më i madh. Sot, mbas largimit të pushuesve, nuk është marrë asnjë mas nga punonjësit e njësisë së Ksamilit për pastrimin e këtyre ambienteve. Ekipi i futbollit të Butrindit, që si vjet do të luajë në kategorinë e dytë, gjatë javës ka zhvilluar një ndeshje miqësore me luftëtarin e Gjirokastrës në Gjirokastër, një ndeshje e cila ka përfunduar në barazim 0-0. Ditën e djeshme, ekipi i futbollit të Butrindit ka zhvilluar një ndeshje miqësore me luftëtarin e Gjirokastrës. Ndonë se ishte një ndeshje miqësore, ekipi luftëtarit i cili luan në Superligën Shqiptare, nxori në fushën e lojës 5 futbollistë të formacionit bazë. Butrindi aktivizoi kryesisht futbollistë të rinj të moshës 16 deri në 19 vjeç. Loja filloi me ritëm të shpejtë dhe luftëtari rrezikoi që në minutën e parë, duke goditur shtyllën pingule me Mozambikasin Reginaldo. Butrindi, pas shpërqendrimit të minutave të para, hynë në lojën e tij me pasime të shpejta dhe të shkurtra. Nga kombinacionet e Butrindit, portë e luftëtarit gjatë pjesës së parë u vu në rrezik në dy raste me anë të sulmuesit kryesor të Butrindit. Pjesa e dytë ka folur e gjitha për futbollistët e Butrindit, por që i ka munguar vetëm goli. Takimi përfundimisht u mbyll me rezultatin 0-0, por ajo që ra në sy ishte forma shumë e mirë dhe loja e bukur e ekipit të Butrindit. Gjatë ndeshjes së djeshme u aktivizuan këta futbollistë: Sejdini, Qendro, Kaçupaj, Gjuvani, Lala, Korda, Kasaj, Koshi, Bazaj, Goroveli, Kolonja, Selmani, Gremi. Në videolajmet e përzgjedhura të javës do të rishihni dhe njëherë videon ku një qenush harin të trëmb tre këlysh Luani. Në videolajmin e sotëm do të shihni një marrëdhënie që radhë mund të ndodhë në botën e kafshëve. Një qenush harin të trëmb Luanët, të cilët i afrohen për t'i marrë ushqimin. Lehja që bën qenushi dhe reagimi i tij i detyron Luanët të largohen. Alo, bëjmi! Alo, bëjmi!
Nderuar të shikues, ndoqet një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkoi, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.